Grekët, në radhë parë media tona dhe gjithë opinionin shqiptar nuk duhet marrë parasysh çfarë prodhojnë mediat greke, çfarë thonë ata, se më shumë ata shpifin, kanë një strategji, kanë një ushtri me rreth 3000 gazetarë shtetëror që quhet Ministria e Informacionit dhe Propagandës dhe funksionojnë shumë mirë. Pra ajo që dua të them me Ishun e Sazanit, ka pasur një artikull sikur mballin e gazetës Demokratia, që në Ishun e Sazanit janë 5 miliard fuqi nafte dhe atje nuk duhet kështu. Unë do të them këtë gjë, nëse atje pas ka 5 miliard studiuesi tanë naftës, ata institutet tona prej kaq vitesh, 50 vitesh apo 80 vitesh që Shqipëria është shtet mbi 100 vite, nuk e kanë zbuluar që atje ka naftë, pra unë mendoj që jo çdo lajm që prodhojnë mediat greke duhet merret parasysh 100%, sepse shumica e lajmeve greke ndaj Shqipërisë vijnë nga institutet profesionale, sidomos nga zbulimi dhe kundërzbulimi i Greqisë, nga gazetarë që në të vërtetë nuk janë gazetarë, por janë inspektorë të zbulimit kundërzbulimit të Greqisë, e hypi janë shumë ato unë i njoh personalisht. Përfshirë dhe në mos gaboj një profesor aty që citonin ata, sigurisht i tillë që sipas tyre konfirmonte këtë praninë e hidrokarbureve. Po nëse e tha një grek, 90 milion grek, ne shqiptar nuk e dim që atje ka dhe njëherë e potencova, specialistët tanë. Ne kemi specialistë naft dhe i kemi shumë të mirë. A nuk e din ata, ose pa folur mas vitit 90 kanë ndërhyrë dhe specialistë huaj, shkelli etj. Ne jemi dëshmitar, pra. Edhe nuk duhet merret ajo 100%. Pse po e them këtë? Këtë jap një shembull. Në vitin 99, kur Turqia si ushtri garantoi Kosovën që tynin forcat e NATO dhe ishin pothuajse forcat e para turke që hyn me NATO, një inspektor i zbulimit kundër zbulimit grek me profesion historian botovi një dokument, ajo që quhet e famshmja e gënjeshës dhe e mitit që dekreti i sultanit që ndalohet gjuha shqipe. Ajo nuk është dokument, është fallës, është gjithçka pa për jap. Edhe këto ngjisin tek ne. Të gjithë mashtrimet greke, por që kishin vajtur aq larg sa kishin krahasuar naftën dhe me atë të Venezuelës. Po pra, prandaj po them, por aty do ju dhemi diçka që atje do zhvillohet Shqipëria, investimet, më shumë do ta quaja xhelozi greke dhe smis greke ndaj asaj që quhet afrimi i shqiptarëve apo i Shqipërisë me familjen Trump apo qoftë me gjeopolitikën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe unë do t'i këshilloj grekët, s'keni pse tremeni, sepse grekët kanë me 10 apo mbi 100 kongresmen amerikanë me origjinë greke dhe 3-4 senatorë në krahasim me shqiptarët janë më të fuqishëm në Amerikë, prandaj nuk duhet tremen. E quaj shkrim falso, e hedh poshtë paktën si njëri që i njoh mirë strukturat e Greqisë, si historian, si njëri që kam jetuar atje me grekët dhe prandaj e them e hedh me këtë gjë që nuk është e vërtetë. Ndërkohë që i ktheheshin edhe së shkuarës, ku e qanin Sazanin, që ndodhet në kryqëterën e Adriatikut, që sipas tyre e shiti Venizelos tek Shqipëria. Tani, po ti referohet me asaj që shkruan greku që Venizelos në 1914 apo 15, ku Shqipëria ende nuk ishte shtet, duhet të jemi realist, Shqipëria u bë shtet mas vitit të 1919, mas në lidhjen që u bën në takimin në Paris, që Fanoli e ka quajtur një nga sukseset më të tij, pranimin e Shqipërisë në lidhjen e kombeve. Pra në 14 çfarë mund bënte Shqipëria ku Greqia kishte hyrë me ushtrinë e saj nga 1912 deri në 14 ka bërë masakra, djegje fshatrave të shumë mëdha në jugun e Shqipërisë. Prandaj është e vështirë dhe kjo gjë që Venizelos ja shitën Shqipërisë Ishun e Sazanit. Lind pyetja, me çfarë lekësh e blen shqiptarët Ishun e Sazanit dhe sa e blen? Ku është çmimi? Pra mungojnë disa gjëra, janë mashtrime. Ndërkohë që edhe kryeministri ka qenë temë e këtij debati, këtyre shkëmbimeve reciproke ande dhe këtej javët e fundit. Edhe sot sikur përmenda në hyri kishte një shkrim mbi origjinën e tij. Do të themi diçka, unë gjithmonë kam përcjell mediat greke dhe i kam përcjell dhe faqen time të Facebookut që thonë këto. Por jo se ato që pasqyrojnë mediat greke dhe unë që i botoj, do të thonë pasqyrimin e tyre janë të vërteta. Komenti është kjo që grekët gjithmonë kanë botuar biografi të personaliteteve të ndryshme të Shqipërisë, të suksesshëm, sa dhe mu 2-3 herë kanë thënë, dhe ti e grek me origjinë se ka shumë llalla atje në sulët e Janinës, po ato janë arvanitës, janë shqiptarë. Pra, edhe kjo ka qenë para 10 vitesh që e ka botuar kryetari i vleve të Ballkanit, prefekti i Janinës, Aleksandr Karimanis, që origjina e Ramës është me origjinë vle, të ardhur këtu nga babai, nga linja babai. Nëse kjo e linjës nënës që thonë nga vunoj, është një mashtrim. Ne do t'i hyjmë gjenetikës dhe edukatës familjare dhe ndërgjegjes familjare të Edi Ramës nga nëna, nga kolega, nga Spiro kolega që ata
i thonin aty, domethënë nga kjo, ato kanë një edukat italiane më shumë, studimet në Austri, në Vjenë, studime në Itali, studime në Kroaci, pra asnjëherë familja e Spiro Kolegës, po përgojojmë nënën e kryeministit të ndjerën që të ketë patur lidhje, qoftë arsimore, qoftë dhe ndërgjegje me Greqinë, nëse do themi lidhje kulturore dhe arsimore e kanë me Italinë, ose kur themi me latinët, me kroatët, me Austrinë, me Gjermaninë, domethënë Austria, dhe me Italinë, dhe me Venecian, pra dhe kjo bie poshtë, por grekët gjithmonë hedhin balë se diçka do mbetin duke patur parasysh që opozita është gati dhe çdo kundërshtar i zotit Rama është gati, ndërsa ne duhet të shikojmë në këto momente zotit Rama si kryeministri i Shqipërisë, i gjithë shqiptarëve, pra kur bëhet një sulm postrues, pa fakte, nënçmues, ne duhet dalim dhe të mbrojmë të vërtetën, jo të mbrojmë zotin Rama, po të mbrojmë të vërtetën e kryeministrit të Shqipërisë. Dhe këtë rast ky shkrim është me tendencioz, unë e di dhe autorin se kush e ka bërë këtë shkrim, është minoritar grek, që dikur ka lektoruar apo redaktuar librat e Enver Hoxhës, ka punuar në atë shtëpinë botuese Naim Frashi, është njëri i afërt i Partisë Demokratike, domethënë e di dhe autorin e shkrimit, është minoritar grek, profesor, doktor i historisë, prandaj dhe unë e hedh poshtë dhe njifet, nuk dua ta them emrin, njifet si spiun apo si informator i kundër zbulimit të Greqisë, i cili figuron dhe në dosjen time gjatë kohës që unë kam jetuar në Selanik, edhe kam qenë këshilltar i jashtëm i konsullatës shqiptare të Selanikut 98-2003. Pra e di dhe autorin e shkrimit. Është kjo dorë edhe mas debati që Rama ka studiuar me lekët e grekëve në Harvard? Kryeministri i Shqipërisë Rama, siç e ka thënë ajo Xhavelas, Niki Xhavela,